Haide, haide, pac! Kuşa kuyruk ye. Anuk ben ye, ha? Tüşka pun kuytor. Üsti mağalız. Çıka po donktu, se po vjen. Po sile që ne je vjene kuson ka pak. Kjer zoni Almaz. Gëzohem. A u lodhe? Nësa po. A do pa qaja, kafa? Jo, falim njerës. Nuk jam as për qaj, as për kafe, bes as për cigare. Mjeku mi ka ndalu. Aj, nipim, nuk ishte këtë një pari sot? Po këtu ke pak pares, po dul zar, dul me fmi. Po, po. Shumë ditë nxehtë sot. Po kësh frikë mos për bje djelin kokë. O jo, bre, mos u bëm në rakë. Po e lunë me fëmije këthet prapë në shpi. Po, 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 po. Më falen që onë dhe prema biseden. Ditën e mirë. Zërë Almaz, ishtë nuk po plokeni. Falinderit. Njofti për ndër, a i pesu t'i vizlun? Po, maj po, profesor, se ke njofta? Po, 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 më kujtohet, o, ko ka plak shumë bre rukije. Pa i sësht që di edhe që se njofta, se kom harru kure kom pa. Taj lipim, kjut na, thujle t'vjen të shpia. Po, mërë mos u bën me rakë, se si t'vjen, kom i thonë që t'ka lip gjyshi. I ka pun t'ke që shkreti. Djali madh ju ka vran luft. E djali vogël, ja kanë marë policia kur mos ja kanë këtë. E u met me jetu me nusën dhe me nipin. E po vi ka me pi qajt e ty, ha? Jo, më jo, vjen që shtu ka njëher habitet e vjen e rrin me babin. E ky nipi, idealit? Po, idealit madhë, që ati që ju ka vran luft. E nusja i punon pastrusën komun. Në ka ardhë pleqni e keqë më dukje. Po, valë Almaz, shumë e keqë, shka me bo. A e pa, profesor o konë e me qëpar tesha del. Më e tash më kujtu. Hish më alarë këse dje, shprej sa mërë mi regullu librat në biblioteket. E tash hajtë po ndemaj. Kur ty palu librat, pishot dy libra të këti profesorit fizikës. Qka është jetë? Po, po, halan shkollë mësojnë me libra ti. Po, o met, më zëma keqë. Që ato tesha që i patë. Ja ka falë një koshi se për para dilke pondelë më pondelë. I pas ka pun të hëllë dhe me i dare, me sa punë. Po, vëlla, bëllë keqë jam, shumë keqë. Sot ju një maftë. Zana, dhej që i ka e mëse i lajume. Jo, një laj, se t'is mundesh. Po, lodesh më i bi.
Dhe ishte invalid? Po. E çka bëj ke? Në cilën klasë ishte? Ai nuk shkon në shkollë fare. Kur nuk ka shku? Hiç s'po shkoj ka në shkolla? Qysh me shku? Ai invalid është, fare nuk hec. Nuk ka as nën, as babë. E kishte vetëm gjyshen dhe motrën. E çka mujna me puna për të? Shkojmë të gjithë e vizitojnë. Gëzohet shumë. E gjyshja ti, nështë në përzen a pet? Nuk në përzen, kur e din që kina shku për bardhin. Duhet mi qu diçka? Duhet mi ble diçka, se cilë mi qit ka një euro. Që oni pori, 2 euro. Që oni 1 euro. Që oni 50 cent. A krejt bordhen tone pas ke prua? I pruna mu njoftu me bordhin. Unë jam Zana, motra e bordhit. E janë i masmi. Një pak. Mos rrini si gjinoha, ke jash njësa ma shumë. Qështë se e ko emrin? Valla ji, po barë dhe ko emrin. Hajde ti ndimoj. Bardh, këta janë shukët e mi. Kanë ardhë me të vizituar. Thank you.
pas në vëjt. Njëftoj me shukët e mi. Jo ti, po unë du një tregu. Gjerën t'jës recituën si mëjtë dëtë t'i klasës. A i ka zanat me ikë pimsimit. Edhe u dashërun shpresën. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Ky ka të gjitha peshë, po motra ja bën detyra. E zbisha tje. Zona, ku është gjyshja? Ka shku në punë. Gjyshja joni pastron shtëpit e fqinjeve. Luaj me bordin me top. Jo, bordin nuk mundet. Mundet. Qysh nuk mundet? Dini prova me e. Bard, prite. Kape. Zbën kështu, ej. Hajde bëhem i resht. Prite, bërë. Gjuja. Prite, bërë. Gjyshe, ata po lujnë me top me bardin. A ne që kanë, ne t'lujnë. Bravo, bard, bravo! Bravo, bard! Gjyshe, këta janë shokët e me. Po, birë, po i shokë. Bardhe nuk mundet më ngrit në këmë. Mundet. Edhe mjeku ka provu, por nuk ka mund. Sa për top, ne jemi mjek. Mosne! Gjyshe! Ata përdojnë me qohu bardhe në këmë. Ani, zemër, ani, veç ruaje më sporzohet. Koma e majtë nuk më mbajnë. A një rënë të djastën? Apo dhemë koma e majtë, ha? Jo, nuk pëm dhemë. Rri vetëm në të djatën, me të majtën më shkel hish.
A lujna në dy gulla, bordi referon. Unë nuk di me referu. Din, nuk ka zë me referu. Kur s'kom referu? Bardh, që soje s'mund kështu? Që... gjithmon... unë... kur nuk kam hec. Drekës, hajdi me angrë lëkuma. A një fëmi sënë të nëzita? Merë një fëmi sënë të nëzita, hajde hani, hajde. Qa ke bërë? Hajde, merë edhe. Edhe që i vukli. Merë edhe. Gjyshe, unë jo lëkuma për djatë. E, djatë nuk ka. Po hanë edhe pa djatë? Zoj mu vënu në shkollë. Bardh, vim prap nesër. Tonë bërë. Ditën e mirë, miru popshën bërë. Gen? Unë përri me bardhin edhe pak. A dhe nësë sot kemi hartim. Thune kujdestore klasës jam smut. Edhe në kisha net për nuk gudzoj pi gjyshit. Edhe unë zgudzoj me ikë për mësimit. Shkani jo. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Gent, mirë që po vjenë me najme bardhin. Po mos më ngo prej orës mësimit. Kënë e kitë në shmi? Gjyshin. Nanën, dy motrat dhe vlohën. E babën? Babën, nuk e kam. Më kanë vranë luft. Ka qenë u që kë. Edhe babë e më ka qenë u shtarë. U që kësë. Edhe e zranë luft. Neve të dëve edhe nanën është vranë luft. Edhe baba të dëtë. Në luft edhe vritën luftarët. Pa ti një shka, ju mos u mirni me këso mua beti. Hajtë këqë një punë të juja. Zana. Po? Unë shkova se nuk i kom krejtë punët. Dhe që erdha pak me pushë. Gjyshe atë vitë një majtë lutë në. Jo, shpirtin gjyshes. E vogël, je, po lodhësh. Mani edhe... Bardhen, kush me e këqyrë? Shka njo, unë rri me bardhen, dere sa të venio. Mirë, hajde Zana, një mami, shqipa plunat.
dyja, nuk po kuptoj. Nuk e di, fshin, pastrojnë, lojnë. Gjyshja ime i fshin shtëpia të krejtë Prishtinës. Edhe në unë e gjyshja ime i pastrojnë banesën, për vetëm të unën. Me pas televizor, kesh më shiku filma. E kemi në televizorin, për në ashtë prish. Vërtet? E ku ashtë televizori? Erdhë mi e shtri e këshyri dhe tha se nuk ndreshet. Gjyshja e mori dhe e qenë po dronë.